Alo. O, djali. Urdhë. O, si bo, si je? Ha. O, Kolo. Ha, që bone? Mirë, si kaloti? Mirë. E. Alo. Fol pra. O, kush e djepa? O, alo. Alo, alo. Ku je? Në punë. Ha? O, kush e erdha ti? O, i kiron ti e numrin të si, orë, orë, djali. Ka marrë unë të si ty? Po, mro. Ora, je Koli. Po. Po si të ka marrë unë, ata? Hajde që bon. O, s'ka marrë unë telefon e jore. Hajde si kalove, re. Mirë, mirë fare, mirë, mirë, jam punë, punojmë. Ha, që u boni? Në punë jeni? Në punë, në punë. E, pas mi si Ka pas ike. telefonin xhepe. Ha? Pas mi si ike, thash. Ku te? I rrugë e. Ah, o me çfarë numri po merr ti tash, se të kështu pa numër. apo? Po jo, më ke marrë ti me privat. Ka marrë unë ty me privat. E. Për zotin ke marrë ti e Brazilje mu të shtjere. Jo, po unë s'kam ofertë, ka, kam marrë dhe oferta. Ua, për zotin, për ku falim Brazilje të shi privat, hapa thash kur kush kush është ky? O, s'kam marrë unë për zotin jo. Ore, më ke marrë ti të shtjere, atë Brazilje O, të s'ka marrë mu. O, mra mu zilja me numër privat erdhi. Ke, ke marrë ti re. O, më më s'merr ka njëri tall pythën e. Për zotin jo, more ti tash. E, privat. Ka marrë nga Ku je? njëri dhe ty dhe mua talli pythën e për zotin, s'e di. Jo, re, hajt, mbyllë, hajt, hajt. Ah.